Shikues nderuar, ju përshëndesim rikthyer sërish në TikTok, ku do ndalemi ditën e sotme tek disa zhvillime të rëndësishme gjeopolitike, pra do të fokusohemi tek lindja e mesme, ku nga njëri kraj Irani ka paraqitur Shteteve të Bashkuara një propozim të ri që përfshin heqjen e sanksioneve ndaj Teheranit, lirimin e fondeve iraniane të ngrira dhe përfundimin e blokadës detare ndaj vendit, por sigurisht do të fokusohemi edhe tek takimi që presidenti i SBA-s Donald Trump pati në Pekin, pra me Xi. Kam të ftuar në këtë pjesë të parë Rein Sheun për diskutuar mbi këtë zhvillim. Rejt, përshëndes. Përshëndetje Gërselda, faleminderit. Atëherë, për ta nisur sigurisht me zhvillimet më të fundit në lindjen e mesme, do doja të pyesja se si e ke parë fillimisht takimin që ndodhi në Pekin mes Xi dhe presidentit të SBA-s Donald Trump dhe çfarë prodhoi? A kemi ndonjë marrëveshje të fshehtë e cila nuk është zbardhur gjatë këtyre ditëve? Atëherë, lajmi i mirë është të mëdhenjt po ulen në negociata. Po flasim për dy superfuqit momentale. Kemi Shtetet e Bashkuara dhe Republikën e Kinës. Kemi një takim bilateral midis presidentit Trump dhe presidentit Xi Jinping, ku më tepër ishte më tepër një formë ulje në negociata për të shmangur atë çfarë ka ndodhur. Dhe kemi mbi një muaj që Hormuzi është i bllokuar. Ne kemi përmendur pak më përpara që 50% e asaj çfarë del nga Hormuzi lidhet drejt për drejt me Kinën. Patjetër. Kemi përmendur dhe më përpara çfarë ndodhi në Venezuelë. Tashmë që pjesa jugore e kontinentit amerikan është në tutelën e SBA-ve, duhet përsëri ndërhyrja e tyre. Kemi parasysh faktin që Kina kishte marrëdhënie ekonomike me Venezuelën, merrte naftë nga Venezuela, kishte zhvillonte tregtim me Venezuelën. Tashmë është detyruar ta bëjë me Amerikën. Gjeopolitika ka ndryshuar. Nuk kanë më të njëjtat kushte, duhet negociuar kushte të reja. Dhe pikërisht kjo ishte arsyeja pse Trumpi u takua me Pinin në fillim. Kemi të bëjmë me një situatë të re, kemi të bëjmë me një rend të ri global. Do të kemi parasysh që nga futja e Trumpit me njëherë në skakerën politike globale kanë pasur ndryshime shumë të thella. Pra praktikisht nuk kishim një marrëveshje të drejtë për drejtë. Ajo çfarë u diskutua ishte çështje tarifash, ishte çështje importesh prodhime bujqësore, ishte krijimi i një mediatori. Kryesisht nëse do të referohemi luftës në Iran, konfliktit në Iran, kjo mund të cilësohet si arritja më e madhe. Dëshira që kishte edhe Donald Trump nga njëra anë, po edhe presidenti Pin nga ana tjetër, për të kaluar si një formë mediatori, që ajo çfarë po ndodh momentalisht që jemi tani në kushtet momentale, pra ngushtica e Hormuzit, një lirim i saj. Dhe po të vini re që nga mbas takimit Xi Trump ka pasur ndryshime. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë dhënë dritën jeshile për kompanitë kineze të cilat marrin naftën nga Irani, pra janë të lira për të kaluar në Hormuz. Kemi një marrëveshje tjetër me Bashkimin Evropian nga ana tjetër, ku Irani ka pranuar të lëshojë anije të dalin nga Hormuzi. Pra ajo çfarë po synohet sot është arritja e një marrëveshje diplomatike dhe arritja e një lloj stabilizimi në mënyrë që tregtia botërore të vazhdojë të ecë normalisht. E qartë. Rei, nga ana tjetër mendon se mund të jetë Kina vendi i cili mund të frenojë pra të gjithë konfliktin që po ndodh tashmë me Iranin? Kjo ishte një tematik e lënë ende në pikpyetje. Pasi jemi shpejt për të folur për këtë gjë. Pam një vullnet të mirë nga ana Kinës për të ndërhyrë si mediator në mënyrë që të vazhdojnë negociatat e paqes në Islamabad. Kështu që sot i referohemi pikërisht kësaj klauzole, duhet pikërisht ndërhyrja e një të madhi i cili në këtë moment kërkon stabilitetin. Trump ishte dakord. Pin ishte dakord, ajo e cila në një farë mënyre u rikonfirmua ishte që Amerika kërkon marrëdhënie të mira tregtare me Kinën.
ne duhet të kujtojmë që në një farë mënyre, gjatë gjithë këty historiku të 20 viteve, marrëdhënie tregtare midis Shteteve të Amerikës edhe Kinës kanë qenë teknologjia amerikane, është çuar në Kinë dhe është prodhuar nga kinezët. iPhone-ët që ne përdorim sot, shumica e mjeteve teknologjike janë produkte amerikane, por prodhimtarinë e kanë në Kinë. Kështu që është esenciale nga këto dy vende, dhe duke qenë se sot jemi pjesë e globalizmit dhe jemi pjesë e kapitalizmit si sistem ekonomik, është esenciale bashkëpunimi midis vendeve. Kjo u pa kryesisht nga takimi Trump-Pin. Nuk kishte ndonjë marrëveshje kryesore ekonomike, përveç faktit që Kina do importoj diku tek 27 miliard prodhime bujësore nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por gjithashtu u lanë në status quo disa vendime shumë kyçe, siç është statusi i Tajvanit apo dhe statusi i Iranit nga ana tjetër. Nëse për Tajvanin jemi ende për të folur, për Iranin ka ende shpresë. Edhe pikërisht kjo është arsyeja ku edhe Donald Trump nga ana tjetër si biznesmen, që është në radhë të parë, pastaj është president, si biznesmen synon zhvillimin ekonomik dhe zhvillimin e marrëdhënieve tregtare, pasi siç e kemi përmendur dhe më përpara, fituesi më i madh nga ky konflikt është Amerika. Është Amerika në këtë moment që po prodhon para. Dhe absolutisht Kina me nuhatjen e saj, që mos të ngelim brapa si forcë botërore ekonomike, është detyruar të ulet me SBA-n. Prandaj kishim një takim kaq miqësor i cili në fund konkludoi me presidentin Trump duke i bërë ftesë të hapur presidentit kinez për një takim në Shtëpinë e Bardhë. Por, Reja, ashtu si thash dhe në fillim, pra Irani ka parashitur Shtetet Bashkuara një propozim të ri për ku përfshin këtu heqjen e sanksioneve ndaj Iranit, lirimin e fondeve iraniane të ngrira, por dhe përfundimin e bllokadës detare ndaj vendit. A mendon Reji se ky është propozim, pra ky propozim do të jetë ndoshta sinjali i parë për një marrëveshje mes SBA-s dhe Iranit, dhe nga ana tjetër, çfarë fiton realisht Irani nëse hiqen të gjitha sanksionet amerikane? Atëherë, do të kemi parasysh që Irani 90% të tregtisë e zhvillon me Hormuzin. Në qoftë se i mbyll Hormuzin Iranit, ekonomikisht vdes. Askush nuk e do këtë gjë. Nuk e do Irani në radhë të parë, se të shkatërrohet ekonomikisht, do përfshirë dhe sanksionet ekstra, nuk e do lindja aziatike, sepse është automatikisht e dëmtuar pasi merr një pjesë të konsiderueshme nga Hormuzi, nuk e do Europa, e do vetëm Amerika. Sepse në momentet e bllokimit të Hormuzit, është Amerika ajo që shet. Por ajo çfarë vjet e re sot e kësaj dite, është një klauzol shumë interesante e vendosur midis dy fuqive të mëdha. Irani duhet të heqë dorë një herë përgjithmonë nga ëndra bërthamore. Kjo ishte diçka, një kërkesë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe një konfirmim nga ana e Kinës. Irani është midis dy zgjidhjeve, nuk është se ka shumë për të luajtur. Sepse fuqitë e mëdha, të cilët kanë pushtetin, e kanë diktuar vullnetin e tyre. Në qoftë do të mbijetosh, hiq dorë nga ëndra bërthamore. Në qoftë se Irani do vazhdoj përsëri tendencën për pasurimin e uraniumit, tendencën për të qenë agresor ndaj fqinjve të tij, e kanë shumë të thjeshtë fuqitë e mëdha, në këtë rast Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nuk kanë nevojë ta luftojnë. Thjesht vazhdojnë bllokadën dhe të rënojnë ekonomikisht. Jemi në globalizëm. Ajo çfarë ka interese më të madh sot është zhvillimi dhe mirëqenia ekonomike. Në momentin që dështon mirëqenia ekonomike, nuk ka asnjë lloj vlere. Regjimi është i prirur të shëmbet nga brenda. Për të shmangur këtë lloj katastrofe, regjimi i Teheranit është i detyruar të bashkëpunojë në këto momente. Pa çka nëse i pëlqejnë apo jo kushtet e vendosura nga fuqitë e mëdha, që në këtë rast janë Kina dhe SBA-ja. Po ajo që na tregoi historia e kohëve të fundit, teknologjia amerikane është shumë e madhe. Forca ushtarake amerikane është shumë e madhe.
forca ekonomike e SBA-ve është shumë e madhe. Irani duhet bashkëpunojë me aleatët. Aleati kryesor i Iranit në këtë momente është Kina, nëse flasim për një shtet i cili mund të ndihmojë ekonomikisht. Kina kaloi me SBA-n, bën marrëveshje me njëri tjetrin. Kështu që si do të jetë situata për Iranin, sa do e agravuar të jetë situata për Iranin, sa do të vazhdoj propaganda politike e Death to America apo armatose së vendit, Irani ka të pamundur në kushtet e gjeopolitikës moderne për të pasur një qasje agresive. Gjithmonë nëse duam të flasim për një vend i cili synon të arrijë suksesin. Nëse duan të vazhdojnë pikërisht në këtë lloj forme, atëherë e shikoj shumë të vështirë që nëse një Iran me insistimin drejt planit të tip bërthamor do ketë mirëqenie ekonomike. Duhet të zbatohen se s'bën rregullat që thojnë fuqitë e mëdha. Këto janë pasojat e rendit të ri global. Na pëlqejnë apo nuk na pëlqejnë të tjerëve. E qartë, por Rei mendon se Washingtoni do ta pranonte largimin e forcave amerikane në rajon dhe nga ana tjetër a do ta pranonte vetë Donald Trump pra një marrëveshje që shihet si një fitore për Iranin, pra bëhet fjalë për propozimin e ri që ka ardhur nga Irani për Shtetet e Bashkuara, që sigurisht përfshirja e heqja e sanksioneve ndaj Teheranit, lirimi i fondeve iraniane të ngrira, por sigurisht dhe përfundimi i bllokadës në ndaj vendit, pra ndaj Iranit. Mendon se kjo do të shihej gjithas si një fitore e Iranit, të shuajmë edhe nga ana tjetër do të pranohej nga ana e Shteteve të Bashkuara? Unë mendoj se nga fillimi i luftës Irani ka humbur shumë. Do kemi humbje të paktën 6 muaj që shkon pikjat për poshtë. A do të shihej si fitore? Çfarë do lloj mënyre për të shmangur konfliktin e armatosur, do të shihet si fitore dhe duhet të jetë fitore. Diplomacia funksionon për të vendosur paqe dhe stabilitet. Diplomacia duhet shërbejë si një arsye për të negociuar me njëri tjetrin. Diplomacia duhet shërbejë për faktin e vetëm që duhet shmangur katastrofa e humbjes së jetëve njerëzore. Tashmë topi është në dorën e Iranit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk duan të sulmojnë më. Bota kërkon të jetë në paqe. Irani e ka në dorë nëse do vazhdoj retorikën e luftës apo do shikoj një dritare të re për drejt prosperitetit dhe zhvillimit ekonomik. Nëse jemi në kushte të tanishme, ne kemi përmendur do vazhdojnë negociatat, po situata nuk do përmirësohet. Do të kemi parasysh faktin që me Iranin në sanksione, me Hormuzin e bllokuar, është Amerika që fiton. Është Amerika e cila shet produktet e saj. Kështu që pas shka faktit se Irani mund të thoj fituam, se duhet të thoj diçka për të ngopur propagandën politike që ushqen popullin e tij. Çështja kryesore këtu nuk është a do hiqen sanksionet ndaj Iranit, po a është Irani sot i ndërgjegjshëm për të ulur në tavolinë bisedimesh me aleatët perëndimor, me aleatët e vet lindor, me vendet e tjera globale në mënyrë që të kemi një zhvillim ekonomik gjithë bota, pasi do të kemi parasysh diçka për Iranin. Pozicioni gjeostrategjik i Iranit është në qendër. Pra, lidh lindjen dhe perëndimin, lidh Europën me Azin. Është esenciale për ekonominë globale që një Iran të jetë një shtet i fortë dhe me prosperitet. Kjo është mënyra se si duhet të luajë regjimi Ajatollahut nëse kërkon në të vërtet të mbajë veten në këmbë dhe të sjellë prosperitet për Iranin. Nëse do vazhdohet me retorikën që do shkojmë në negociata, por ne nuk tërhiqemi nga vendimet tona sepse kemi parë dhe vendime të dyzuara. Pra ulemi në negociata, por ne duam të kemi arsenalin bërthamor. Ajo e cila unë mendoj se mund të sjellë një fund të këtij konflikti të armatosur, është pikërisht ndërhyrja e presidentit kinez, i cili u tregua i gatshëm për të qenë mediator, ende jo formale, pra duhet kalojnë disa kohë, sepse procedurat diplomatike nuk janë gjëra që zgjidhen sot për nesër. Flasim për diskurse, flasim për pika, flasim për orientim politikash
të cilat duan kohë për të ndërmarrë dhe kohë për të zbatuar. Ajo çfarë ja vlen të përmendet në kushtet që jemi, është i për herë të parë nuk po flitet unë do vi të bombardoj. Unë do vi të shkatroj. Për herë të parë po flitet për një vullnet të mirë që ne të ulemi në negociata, pasi negociatat e bëra pak më përpara në Islamabad u treguan që nuk është se ishin shumë efikase. Pra duhet ndërhyrja e një i treti. Dhe i treti në këtë rast është Kina. Është Kina e cila me vullnetin e saj synon të futet në negociata midis të dyja palëve për të sheshuar mosmarrëveshjet momentale. Por në fakt reisht planifikuar një sulm ndaj Iranit, ku presidenti amerikan Donald Trump ka njoftuar se e ka shtyrë pra sulmin ndaj Iranit, të cilin ishte planifikuar të niste sot ose nesër. Dhe ndërkaq Trump ka shkruar se ishin liderët e Katarit, Arabisë Saudite dhe Emirateve Arabe të cilët i kërkuan ta shtynin këtë sulm. Pse Katari, Arabia Saudite dhe Emiratet ndërhyn për të ndalur një përplasje ushtarake dhe nga ana tjetër, a janë duke u përpjekur ata të shmangin një luftë që mund të destabilizojë të gjithë rajonin në Lindjen e Mesme? Po në kushtet që flasim, duke pasur edhe dijenin e armatimit që përdori Irani, këto vende janë linja e parë e sulmit. Normalisht nuk e duan. Askush nuk e do. Askush nuk kërkon konfliktin në këto momente. Jemi në një pikë shumë delikate. Një lëvizje e armatosur mund të çojë dëm atë çfarë po bëhet momentalisht. Kjo është arsyeja kryesore. Unë nuk mendoj se ky është një vendim i vendeve arabe. Ky është totalisht i vendim i SBA-ve. Nëse Amerika do të sulmojë, të sulmon dhe nuk të pyet fare. E ka treguar më përpara këtë gjë dhe janë të aftë për ta bërë këtë gjë. Por të gjithë vendet, sidomos vendet e rajonit, po synohet të arrijë stabiliteti. Ne duhet kemi në dijenin ton, duhet të dimë që ai rajon ka shumë kohë i cili është në destabilitet. Domethënë, destabiliteti filloi që me sulmin i cili çoi në përfundimin e Gazës. Pra ishte 8 shtatori i cili krijoi destabilitetin. Kur u fut Hamasi drejt Izraelit, kur Izraeli më pas u lëshua drejt Gazës, kur pati konflikte në Liban ndaj Hezbollahut, kur pati konflikte ndaj Houthit në jug. Prandaj çështja është e tillë, po flasim për një rajon të stërlodhur nga luftrat. Irani në këto momente është katalizatori i cili mund ta mbylli këtë gjë. Prandaj është domosdoshëm që Irani të jetë i stabilizuar. Prandaj është domosdoshme të jetë paqja. Prandaj dhe vendet e Ligës Arabe në këtë moment ose fshinjët e Iranit kërkojnë që të ulen në negociata. Nuk është konflikti zgjidhja. Pavarësisht se këto vende mund ta përballojnë konfliktin. Sepse është teknologjia amerikane. Kur të del Uncle Semi përpara, nuk e çfarë ti bësh. Kjo është diçka e vërtetuar. Prandaj mund të shikojmë një çështje që vendet arabe kërkojnë një farë ulje në negociata, një farë tensionimi të situatës dhe rikthimin e një farë normaliteti. Pasi kemi të bëjmë dhe vazhdoj të mshoj te kjo gjë kostoja ekonomike. Luftrat sot nuk janë më politike. Luftrat janë ekonomi. Kush do bëjë më shumë para? Nëse Lindja e Mesme është në konflikt, vendet që aleatët e SBA-s, pra Emiratet e Bashkuara Arabe dhe vendet e tjera përreth, Katari, rrezikojnë shumë. Flasim për vende të cilët ekonominë e kanë të zhvilluar nga nafta dhe nga turizmi. Po i çove në luftë, ja bllokove naftën. Po i çove në luftë, i hoqe turizmin. Po ja hoqe të dyja, i hoqe parat. Prandaj të gjithë vendet synojnë, duan paqe dhe boll më konflikt. Pa çka nëse Irani apo Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të aftë për të zhvilluar më tej konfliktin. Qartë.
Rej, për të mbyllur, ndërkaq, apo e përdor Trump kërcënimin ushtarak për të arritur një marrëveshje më të fortë politike pra me Iranin dhe nga ana tjetër e gjithë përplasja ushtarake a mund të shmanget vetëm përmes garancive për programin bërthamor iranian? Atëre, Shtetet Bashkuara të Amerikës e kanë fituar luftën. Pra, Irani është i bllokuar. Irani është në nënkthethrat e Amerikës në këtë momente. Në qoftë se Amerikës i teket, ti s'do kalosh, ti nuk kalon dot aty. Sa do të mundohet Iranit, sa do propagandë të bëjë, e ka të pamundur të dalë kundra politikës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Nuk e ka as kapacitetet ushtarake, as kapacitetet ekonomike. Aleatët po i thojnë ulu. Negocio. Kina po thot negocio. Rusia nga ana tjetër ka disa halle të saja me Ukrainën dhe nuk është se po përzihet shumë në këtë muhabet. Irani ose do ndjeki rrugën që thot Kina dhe do ulet në negociatet duke hequr dorë një herë përgjithmonë nga ëndra bërthamore, ose do të jetë i dënuar të shkatërrohet në sanksione ekonomike. Zgjidh edhe merr. Këto janë dy skenarët. O mbaje këtë dhe shkatrohu deri në fund, ose hiq dorë nga kjo dhe zhvillohu, jepi një mundësi vetes, jepi një shans të dytë vetes. Bota momentalisht i ka thënë Iranit ke një mundësi për një shans të dytë. Mos e ço dëm. Pra do jetë vullneti i Ajatollahut të ri se çfarë do të bëjë me vendin e tij. A do ta zhvilloj vendin e tij apo do të shkëtrojë më tej? Kjo është çështja. Kështu që nuk ka nevojë të themi a fiton Irani apo humbet Irani, fiton Amerika apo humbet Amerika. Amerika gjithmonë fiton. Na pëlqen apo nuk na pëlqen neve, Amerika fiton. Është lideri sot global për sa i përket tregtisë, duke detyruar edhe Kinën për të ulur në negociata me Amerikën. Në reduktimet tarifash, në prodhimet bujqësore, në zhvillimin teknologjik. Kështu që ne këto gjëra duhet të lexojmë nga gjeopolitika. Këto janë rregullat, na pëlqejnë apo nuk na pëlqejnë. Ose do zbatojmë rregullat dhe do ndjekim një linjë drejt globalizmit, ose jemi të detyruar të shkatrohemi. Kjo është dilema. Çfarë do bëjë Ajatollahu? Dhe këtë do na tregojnë ditët në vijim, nëse Irani do ketë dëshirën për të riulur në negociata dhe për të kërkuar ndoshta edhe ndërmjetësimin kinez për diçka më tepër, apo do vazhdoj përsëri me narrativën agresive politike dhe me sulme drejt fqinjve. Se Amerikën nuk e prek dot. Nuk ka shanse ta preki dot. Mirë. Rej, kemi arritur në fund, falenderoj për çdo informacion. Ishte kënaqësi. Faleminderit juve, Kristina. Mirë, shikues nderuar, kemi arritur në fund të kësaj pjese të parë, rikthehemi pas pak për të ndalur tek Kosova dhe Serbia në pjesën e dytë. Mirë, shikues nderuar, jemi rikthyer tashmë në pjesën e dytë ku do ndalemi tek Kosova dhe Serbia. Kam të ftuar në këtë pjesë të dytë zotin Jeton Alimi. Ju përshëndes, kënaqësi. Faleminderit, Klanciana Sërtos. Atëherë, zoti Alimi, do ta nisim me deklaratën e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, i cili ka komentuar dhe deklaratën e ish-presidentes së Kosovës Vjosa Osmanit për takimet të fshehta që janë zhvilluar mes kryeministrit dhe presidentit serb Aleksandar Vučić pra në kohën kur bëshin dhe takime dypalqe për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë në Bruksel. Fillimisht, si shihni raportet tashmë mes kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe ish-presidentes Vjosa Osmani dhe sa të vërteta janë dhe këto deklarata të ish-presidentes? Po, nderuar, faleminderit shumë, është e mirë kjo pyetje. Tash po flitet në mediumet e Kosovës dhe çdo andena që ish-kryeministri apo kryeministri në detyrë Albin Kurti pas ka zhvilluar ato bisedime sipas ish-presidentes zonës Osmani dhe unë shpresoj që kjo mund të jetë sa e vërtet është mes çështës zonës Osmani dhe Albin Kurti dhe nëse ka në esen të tillë dhe nëse ka bërë një shkelje ligjore Albin Kurti, atëherë duhet merren edhe organi zbatues si është edhe prokuroria speciale e Kosovës dhe unë mendoj nëse ka zona Osmani konkrete ndonjë
informacion që është shkel integritetit territorial apo ka bot dëm shtetet, atëherë është mirë edhe nëse është juriste, e dim kur ti qoj ato argumente dhe të fillojnë ndonjëtim e jo të bëjë kësi kalkulime politike apo pa marrë parasysh, unë kam thënë enderume, do të zhvillohet një proces i qetë, një fushat i qetë me respekt, pa polarizime, pa terma pejorativ, pa ofendime, pa përgjohat, si do që tjetë që do formë tjetër nuk i sjell as që të mirë, as vetë dhënës Osmane, pas vetë zotit Kurti, unë mendoj që o shkoja fundit të ndalen këto sende dhe nuk duhet të ketë kësi polarizime, nëse ka mjaft televizionin Kosovë të Prishtinë dhe dritë ballafaqoha dhe jo përmes fushata, përmes njerëzve pa marrë parasysh të LDK-s apo të LDK-s se prap po hin polarizime të vella dhe po ngjesh shtetet dhe ja prap problemi për shkak të polarizimeve se njerë kanë qenë binom shumë i mirë dhe tash është prish për interesat e tyre dhe unë mendoj që nuk i bën mirë as fushata as vetë politikës dhe shtetit të Buzët Kosovës. Zotë Elimi, nga ana tjetër të mos harrojmë se në kohën kur janë zhvilluar pra takimet mes kryeministrit Kosovës Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić sa i përket dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, Vjosa Osmani ka qenë pra ka pasur rolin e presidentes. Pse u hap pikërisht tani debati për këto takime sekrete mes Kurtit dhe Vučić pra në të njëjtën kohë kur kemi edhe një krizë politike tashmë në Kosovë? Unë mendoj që Vjosa Osmani ta që ka qenë këtë temë është dashtë me bos sa ishte dhe presidente e Republikës Kosovës, po tash besoj mundohet me këto temat të dëmtojnë reputacionin e zotit Kurti dhe të ndikojnë në vota. Dhe kjo është arsyeja mendoj në pse zonja Osmani ka qenë këtë temë, besoj që mos përsëritet të njëjtat sende si ka thënë partnerët. Unë mendoj që çdo fushat e pastër dhe profesionale është dobi të dytë nëse ka ndonë menën me votu zonin Osmani për te atyne polarizimeve, besoj që votu si prap do të voton, si do qopë, dhe une nuk e shot të dobishëm pa marë parasysh që ka qenë ato bisedime, ato takime sekreta mes Albin Kurti, kryeministrit në detyrë dhe Aleksandar Vučićit të Serbisë, mendoj që duhet të bërë publike të ftohen me emisione edhe Kurti në zonja Osmani dhe të qëtë në tavolinë ato bisedime të çështje dhe nëse pasën e konkrete do të veproj çdo kush në atë rrugën e vet, pse jo dhe ligji edhe të del në pa çdo sen e mos bëjnë kështu pa polarizime, kështu horbatje shtyrje mes këtyre fushatës në ato të bime që i bën edhe zonja edhe Albin Kurti, edhe unë nuk isha dashur që një president Kosovës të ketë polarizime të thella dhe dëshona se tema po të thirrën në emisione dhe jo prej fushatës të synod njëri tjetrit. E Zotërimi, mendon se tashmë është duke u thelluar dhe përplasja mes kryeministrit Kosovës Albin Kurti dhe presidentes Vjosa Osmani, ish presidentes Vjosa Osmani dhe nga ana tjetër të gjitha këto deklarata mes të dyja palëve për mes këtyre dy figurave politike, a janë duke dëmtuar unitetin institucional të Kosovës? Pa tjetër, po zonja Zendeli, kemë thonë merë se çdo polarizim dhe çdo ofendim dhe çdo gjuhë pejorative e dëmton vetë reputacionin vetë të individi, personalitetet dhe vetë partinë vetë, po edhe pse jo dhe integritetin dhe se pa marrë parasysh të dytë janë shtetës të Kosovës dhe kam përfasuar zonja Osmani dhe zoti Kurti tash dhe unë nuk du të lëshomi apo të bëj advokatin e ndonit që zonës Osmani që zoti Kurti. Zonja Osmani ka qenë ish presidente e jam e Republikës Kosovës, Albin Kurti ka qenë ish kryeminist, tash kryeminist në detyrë i Republikës Kosovës i shtetit tëm dhe nuk duhet të kemë ndonjë arbitër apo të kemë ndonjë veçanti për njërin tjetër, duhet të shosem drejt. Nëse zonja Osmani ka pas informacione të tilla dhe është njoftuar në rrugë ligjore apo çfarë do shform tjetër, është dashur të thotë në pas sa ka qenë presidente dhe jo tash. Dhe mos përsëritet e njëjta samser dhe çdo sen tjetër kundrejt këtyre sene prap do tulen në bashkë dhe tulen në bisedime për me do kulaqen për
politikë se ja pra me zgjedhje jemi ngop, shteti është ngop, sovrani është lodh, buxheti po dëmtohet për 10 milionerë dhe prap të njëjtën tavolin do të ulen në sofrën suedeze për dhe ashtu dhe për të do kulaqen qop me LDK, qop për të kënë dhe kurse se nuk kemi mbledhur men që sa vjeti me bështet dhe 26 vjet mbas lirimit ende kërkojmë presion nga SBA dhe nga Bashkimi Evropian për themelën e institucioneve dhe këtu është ona medaljes. Hali nuk kemi mbledh mend vetëm e vetëm për interesa pure politike, personale, partijake dhe për njerëzit e vet dhe nuk dën koment dhe unë e shoh të padobishme këto sulme ndaj njëri tjetër qoftë të zonës Osmani, qoftë të kurrë, besoj zona Osmani është një profesioniste dene dhe jo rastisht i ka pasur ato pozita dhe duhet të ketë një fushat të qartë, të pastër dhe pa polarizime, pa gjuhë pejorative, pa kur një farë frige vetëm e vetë të del sovranin ballë siç po del dhe besoj mund ta kthej sovranin ashtu, po këta kanë edhe një sen të Charles de Gaulle. Hapin e parë ka bo profesor Abdixhiku, hapin e dytë duhet i kthej të pakënaqurit. E kam thënë sa herë në për në degët e Prishtinës dhe gjithë andej. Eden Abdixhiku, kush e ka mashtruar, kush e ka rrejt për kryetarit degëve të kryeqytetit, Gjilanit, gjithë andena, dhe ku ka pas sabotaje vetëm e vetëm për ta kthyer aty ku ka qenë partia e Rrugovës dhe çdo hap tjetër pa të kthyer të pakënaqur në LDK, rezultatit do të jetë i vëpekët dhe i mangët siç e kishin në zgjedhjet e kaluara dhe unë shpresoj të thirrën mendjes, jo veç në për opinione, të ftojnë të pakënaqërit, të ulen, të konsultohen dhe jo një njeri që ka bo mjaft për LDK-n. Dhe në fund, e kemi thonë sërë, vetëm përmes partive politike në Kosovë mund të punësosh. Formë tjetër nuk ka apo ndonjë mish dhe larga asaj forma tjetër që s'du të përmende, se nuk ma len karakter dhe profesione dhe nëse nuk i kthen ata të pakënaqur, e përsëris sërë, nga profesor Abdixhiku dhe nga kryesia e LDK-s të bën riorganizimin e degëve, të fillum ka kryeqendra, Gjilani, Vitia, gjithë andena, unë shpresoj që prap do të jetë rezultati për bërë. Nëse arrit edhe ky pozicion, jo me opinione në për intervista, po duhet të thirrë njerëz konkret të pakënaqur dhe të mirën në vesh në atë aspektin popullor se më nuk do të zhgënjen dhe do ta marrin vendin e meritum, mos kontributën mos se që ka. Dhe jo një njeri që ka bo kontribut mjaft të fillu prej lagjës tonë këto, e një njeri analfabet me pa universitet e me shkollat mesme, me marrë pozicione në komunën e Prishtinës, e më bë asamblejës, normal që ka pak nësi dhe mund të ketë ende dhe të thirrë mendjen në bas meritokracisë, në bas civis dhe njerëz adekuat të sakton në fusha dhe jo si që kanë nga kështu shkelesho me improvizime, me klane, se vetëm klane dhe improvizime e ka pru LDK-n këto kohë dhe shpresojë të thirrën mendjes dhe të thirrën njerëzit e pakënaqur. Çdo formë alternativ tjetër ka me qenë vota e BB-t për LDK-n dhe për gjithë antarësinë dhe kryesinë e gjithë të LDK-s. E qartësimi për të rikthyer sërish pra deklaratës së kryeministrit të Kosovës Albin Kurti. Ne e dim tashmë të gjitha takimet organizohen sigurisht me rregulla diplomatike, pra qoftë edhe takimet që kanë ndodhur në Bruksel, apo qoftë edhe takimet tjera që kanë ndodhur mes kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić. E gjitha kjo deklaratë e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, por nga ana tjetër dhe akuzat e ish presidentit së Kosovës Vjosa Osmanit, si mund të ndikojnë në perceptimin ndërkombëtar për Kosovën sa i përket dialogut? Unë besoj që këto tema dhe këto çështje të bisedimit që kanë ngjesë është shkaki i mos zgjidhjes së qeverisë dhe mos institucioneve dhe shkurja në zgjedhje të një pasojshme definitivisht zona Zëndeli e dëmton thelbësisht reputacionin e vetë institucioneve të Kosovës, vetë politikanëve, vetë shtetin e Kosovës, qoftë në arenën e jashtëm, po dhe të brendshme. Unë mendoj që Kosova nuk e ka pas luksin me shkuasin për zgjedhje, më argjit tënë ato mjete, ka pas mjaft Kosova ku mi harxhu ato mjete. Politika sociale, gjithë andena mos përsëritën të njëjta sende. Unë mendoj vetëm në një çështje konstruktive të bashkuar edhe me opozitën të dalmi më të fortë kundër armikut tonë, siç është Serbia dhe ta mund edhe në tavolinë dhe mos fillojnë hapësirë. Obligime ligjore shtetënore, Kosova i ka të
gjithë që duhet të realizoj, qoftë vetë menaxhimin apo zajednisën shish i të Albin Kurti dhe Tesin Matuti dhe të vijë një reciproke dhe qetësohet Ballkani Perëndimor për shumë zhvillime në Iran, falë shtetit më të fuqishëm botë SBA-s dhe administratës Trump. Jemi këtu ku jemi dhe shtrejtësia është bërë më e madhe qoftë me karburante dhe sëngjirë të tjera dhe shporta qytetarit është zvogluar në gjithë Ballkanin Perëndimor. Lera në Kosovë dhe këtë politikanët tonë nuk përvrejnë se kanë mjaftueshëm paga dhe mjete për të jetuar dhe nuk e ndin këtë krizë. Dhe të gjitha mbisupet i mos sovrani dhe populli që është e dëshme dhe këtë dalin me plan programe nëse nuk kanë ekonomi të fortë, drejtësi të fortë dhe sistem juridik të fortë ekonomi dhe të ndalin rinin e Kosovës mos ikin jashtë, mos t'i japëshojnë Bashkimit Evropian një aset shumë të shmuar, të shkolluar, të gatshëm, po të ndalin për vete të krijojnë kushte për të jetuar këtu, për të krijuar familjen dhe çdo sen tjetër. Unë mendoj se është e çastshme dhe nuk kisha dashur që rinia e Kosovës të ikë gjithandej Bashkimit Evropian për një jetë më të mirë. E qartë. Zotërimi nga ana tjetër, sa mund të ndikojë gjithë kjo përplasje mes këtyre dy figurave politike në dialogun me Serbinë dhe bisedimet që do të kemi në vijim? Po përplasja me zotit Abgjikës, zonë Osmani, po ditë rivalitetit tashmë i përbetuar dhe unë mendoj që nuk i bën mira zonës Osmani zotit Kurti dhe duhet të qetëson gjakra dhe duhet të ketë një qetësi dhe unë mendoj se të përbashkuar do ta mos sërmim. Çdo përqafje mes vete shprehna në termin popullor, uji shkon në mullit të Serbisë dhe jo të Kosovës dhe unë mendoj që edhe këtë krizën e fundit duhet të kalojmë të formoni sistemin e Kosovës, zgjidhet presidenti dhe mbas 5 vjetë të zgjidhet presidenti nga sovrani dhe mos kemi këto arvatje, këto politika dhe këto zgjedhje një mas mëse për dëmtojnë rastësisht në temel shtetin e vizit Kosovës. E qartë, Zoelimi nga ana tjetër, si shihni të akuzat e ish presidentes Kosovës Vjosa Osmanit ndaj kryeministrit Kosovës Albin Kurti, ku ka thënë se lëvizja vetëvendosje donte ta eliminonte politikisht pasi pati një takim me presidentin e SBA-s Donald Trump. Po këtë kemi thonë zona Osmani, më falë, zona Zendeli, zona Osmani mos studion tuhet shumë të respektuar, e kemi thonë pas vizitës në SBA, Albin Kurti i ka kthyer shigjetën nga zona Osmani në kundërshtare dhe ato polarizimet fella ka ardhur te prishja e binomit, ajo ko ka përfunduar, ka ikër s'do të kthehemi mbas Kjallën të kaluar dhe zona Osmani ka bërë gabime mjaft që ka shërbyer Albin Kurtit e dina dhe tash do të kthehet fushatës dhe do të bëj më të mirë për popullin e Kosovës, qoftë si presidente, qoftë çfarë do formë tjetër dhe unë mendoj që zona Osmani patjetër që ka më marrë edhe një mandat tash me LDK-n se presidente se nuk besoj që zoti Kurti do të fitoj më 50%, do të bie mbi 10% dhe prap do të formohet qeveria si ma e preferuar e zonës Osmani LDK-ja dhe Albin Kurti Levoja ka pas gjithë më afër me LDK-n dhe jo me PDK për të aty polarizim dhe këto të fundit dhe unë mendoj që besoj që shumë është e mirë dhe është e qartë dhe unë mendoj që me një fushat që duhet të shkojmë atutje dhe jo ato fat polarizimet. A mund të ketë pasoja për procesin e negociatave me Serbinë, zoti Elimi, të gjitha këto diskutime, por sigurisht edhe ngërçi politik tashmë në Kosovë, por edhe raportet e krisura mes kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe ish presidentes? Po mund ke ndonjë dikim qartë, në rregull, po për derisa kemi ende fushat dhe nuk kemi epilog të rezultatit, besoj që hale jemi as nuk fillon ende fushata s'ka filluar dhe unë mendoj që tash kanë filluar secilën atë fushatën e vet dhe të bëjë edhe qoftë LDK-ja vendosë gjitha partitë e tjera në Kosovë dhe unë mendoj se të gjitha ato rrethana të tjera nuk duhet të bëhen vetëm me një proces zgjedhor të mirë dhe të japin lakmi të gjithë Ballkanit Perëndimor dhe të zgjedhë një proces i mirë me ligj, me kushtetues dhe të krijojnë institucione dhe çështjet tjera janë shumë subjektive dhe unë mendoj edhe çështja e bisedimit do të jetë mas miti të bashkuar dhe asnjë formë tjetër nuk çon në qetësinë e shtetit të Kosovës dhe për tek këtij polarizimi shpresoj se mos fillon ajo gjua polarizuese, polemizuese dhe nuk duhet të ketë gjue jo të mirë se prapë përsëri gjua jo e mirë prapë kanë mul
me bisedu në tavolinë. Dhe prap ta njerëz kanë më bo njëri për tjetër, se nuk mundet me fitu kërkosh mbi 5%. E ka thonë edhe sovrani, edhe gjithë dhe këtë duhet ta kenë qartë. Po ja pra politikanës po këshirin për te interesa dhe për e domtojnë shtetin. E qartë, mirë, zëllimi për të mbyllur, ndërkaq kush është duke përfituar nga të gjitha tensionet publike mes këtyre dy liderëve pra të Kosovës, ish-presidentes dhe kryeministrit aktual të Kosovës, dhe sigurisht sa e shqini Serbi në këtë rol? Po Serbia gjithë natën rënë qut në zhargonin popullor për shpena me këptu vëllezërit në Shqipëri atje. Unë mendoj se Shqipëria pret çdo gabim të Kosovës na kthehet në kundër shtetit të Kosovës. Unë? Serbia apo Shqipëria? Jo, Serbia, jo. Jo, thash, po shprejnë ashtu qillemisht për me kuptu vëllezërit tonë Shqipëri, thash, opinionin tim, thash. Për shprejnë në zhargon popullor. A Serbia, thash, rrinë nderume gjithë natën qut për na kundërvinë në dënd të Kosovës. Serbia se Shqipëria e kemi vëlla dhe pa Shqipërinë nuk duhet mendohet që jemi një ditë bashkë. Ajo është absurde, mendohet dhe të veprohet. Sidoqoftë, unë mendoj se duhet jemi agjel të institucionet e Kosovës që kanë bërë vlerësimet e veta profesionale, qoftë inteligjenca, policia, KFOR dhe EULEX për mbrojtjen e sigurisë dhe të zhvillohen zgjedhje të qeta dhe sa të përbashkuar edhe me Shqipërinë, me vëllezërit tanë, edhe kryeministri i Kosovës, Albin Kurti në detyrë dhe Edi Rama të jenë të bashkuar dhe të bëjnë politika sa më të mirë për popullin dhe të bashkuar si vëllezër me Shqipërisë dhe Kosovës jemi shumë të fortë kundër armikut tonë shokollor dhe çdo variant tjetër nëse jemi më dobët me Shqipërinë jemi më dobët edhe pa armikut tonë dhe shpresoj për te aty polarizime Edi Rama dhe Albin Kurti duhet të kontaktojnë sa më shumë dhe të ketë bisedime pasore për politika të njashme dhe se jo kjo lejohet edhe shtetësia, edhe vëllezërit tonë në Kosovë, po dhe anasjetat që të bëhemi sa më të fortë të bashkohemi në bashkim